Me thënë të drejtën, personalisht nuk jam partizane e feminizmit. Mendoj që ka vend boll edhe diell boll kjo botë për të drejta të grave dhe për të drejta të burrave dhe për të respektuar të dyja palët dhe për një lloj barazie, ato që tashmë e dim të gjithë se çfarë kërkojnë feministet. Feministet kërkojnë rroga të barabarta, të drejta të barabarta, ta asgjë tjetër. Pse ti vëmë një emër kësaj? Duke qenë se mund ta kërkojmë edhe ta gjejmë mes nesh zgjidhjen. Kështu, unë e shoh patjetër si një pjesë shumë feministe, por siç edhe në fund pjesa përfundon, ne e kuptojmë të gjithë që nuk është kjo zgjidhja. Ajo është një kapriçë e vogël për të bërë burrat të vënë gishtin kokës edhe ta rikonsiderojnë familjen, ta rikonsiderojnë gruan, ta rikonsiderojnë marrëdhënien në çift dhe mos të bëjnë gabime që mund të jenë fatale për jetën e tyre në çift. Kështu që, okay, është një pjesë feministe, por unë personalisht nuk trumbetoj këtë. Unë trumbetoj edhe kënaqem edhe argëtohem shumë me të drejtën me personazhin e Antonias, është një personazh i jashtëzakonshëm, ku i gjen veten çdo grua dhe atë depresionin e saj e kemi kaluar secila prej nesh në një moment të jetës në çift. Dhe përpjekjen e saj, luftën e saj me vete për të kërkuar këtë lirinë personale, ajo s'ka ndërmend fare, asaj nuk i duhet që të gjejë një burr tjetër, po asaj i duhet që të gjejë brenda vetes një grua tjetër. Një grua tjetër që ia del të jetë zonja që të bëjë atë që bën burri. Do të thonë e ka gjetur, e ka me veten sfidën e saj, mendoi unë Antonia.